Kuvendi ka mysafir të veçantë, prandaj edhe vendi është siguruar i tillë. Të zgjedhurve të popullit u vjen presidentja Vjosa Osmani që ta përmbush obligimin kushtetues për të mbajtur fjalim në tempullin e demokracisë. Por jo gjitha ulset mbushen pasi dy parti opozitare, PDK e AK, bojkotojnë seancën. Deputetët e LDK-s janë në sallë, por s'ngritën në këmbë si ata të VV-s kur hyn Osmani. Shefja shtetit e përmbledh 2022-ën si vit i sfidave, një nga to është edhe situata në veri. Bandat kriminale nuk do të mund të mbisundojnë dëshirën e qytetarëve tanë edhe atyre në veri për të jetuar të lirë në atdheun e tyre në Kosovë. Blokadat në veri sipas Osmanit po nxiten nga presidenti serb Aleksandar Vučić, për cilin ka përgjigje të fortë ndaj synimeve për rikthim të trupave ushtarake serbe në Kosovë. Prezenca ushtrisë serbe në territorin e Kosovës mori fund një herë e përgjithmonë me 12 qershor 1999. Osmani thekson aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian ku Kosova synon antarësimin. Po ashtu sqaron se në të gjitha organizimet që ka marrë pjesë është trajtuar e barabart me palet tjera. E para shtetit u përgjigjet edhe kritikave të opozitës për politikën e jashtme përmes krahasimeve me parardhësinë e saj në këtë pozitë. Koha e tregtarëve të kufive ka perënduar njëherë e përgjithmonë. Pjesë të fjalimit të përvitshëm, kjo ka edhe luftën ndaj dhunës në familje dhe vrasjes së grave. Megjithatë, në paraqitjen 35 minutëshe, dikujt edhe i humb vëmendja nga fjalimi i presidentes.